Ha, ha, ha. Jo çdo burr bën histori, po Nano la gjurmë. Në kohë të trazuara, ai mbeti qetë i dëlir. Jo me grusht, po me mend, ai fliste kur tjertë ulërinin. Respekt për njeriun që s'u shit, as kur tronditej Shqipëria në themele. Në një vend ku burrat garojnë, kush bërtet më fort, yeah. Nano rrinte qetë, si ja kthen ta seres me fjalë boshe. Ha, i rrahur nga jeta, por jo i thyrë në shpirt. Në burg si udhëheqës, në zyrë pa hakmarrje si burr i drejt. Me syze të errta, por vizion të kthjellët. Ish udhëheqës që s'e mposht intrigat, as rrjeta e helmeve. Kur e ofendonin, ai s'përplaste grushtin në tavolinë. Thoshte, mos e ul shtetin në nivelin e një inati të thjesht. Jo çdo burr bën histori, po Nano la gjurmë. Në kohë të trazuara, ai mbeti qetë i dëlir. Jo me grusht, po me mend, ai fliste kur tjertë ulërinin. Respekt për njeriun që s'u shit, as kur tronditej Shqipëria në themele. Në çdo sistem, Nano qëndronte me zemër qytetari. I pari që s'luftoi për fron, por për stabilitetin në shtëpi. I sulmuar, i vëzhguar, i shar, po s'ra nivelin e bazës. Ndaj sot, shumë vite pas, emri i tij s'fshihet nga balta. Jo çdo lider del në kujtim me respekt të qetë. Shumë zhduken si zhurmë, Nano mbeti si heshtje me pesh. Nuk e desh pushtetin për karrige, po për paqe në vend. Dhe kjo këngë është për atë që fliste pak, po me zemër për çdo shqiptar të ndershëm. S'e mbajti pushtetin me dhun, as me thirrje të zbrasta në turp. Ai e deshi Shqipërinë si qytetar, jo si mbret, po si shërbëtor me nder e karakter. Jo çdo burr bën histori, po Nano la gjurmë. Në kohë të trazuara, ai mbeti qetë i dëlir. Jo me grusht, po me mend, ai fliste kur tjertë ulërinin. Respekt për njeriun që s'u shit, as kur tronditej Shqipëria në themele.